Qyre, rrugëtimi jem është pak i vështirë se unë e kom nis me breakdance. Qysh me breakdance? Me breakdance, prej breakdance-it kemi nis. Ku ke performuar breakdance, më fal? Ferizaj, i kemi shtyp kanoqet, edhe me kanoqet, do më thonë, kemi bo muzika. A, po. Kena bo muzika. Prej breakdance-it kom shku në Amerikë. Kom kry shkollat njerë këtu, shkollat fillore, shkollat e mesme, shkollat shkajnë këtu. Tani Amerika është larg, Deval? Larg është, co këtu e në Pejë. Okej. Larg o ka. Mas neje, kom shku i kom kry shkollat atje, kemi kry edhe disa trajnime, do më thonë punë shtesë që kena pos, ekstra, kena çmontu mina. Ku në Amerika? Në Amerikë. Po i kena pos mina që i kena çmontu. Edhe bukën e kena pos të hist, edhe që to mina i kena morë, i kena shit, kena pos drejt me shit. Se, pa vlefshme mu. Për hekër. Do më thonë, i kena pos, i kena shit në treg lirë, po në treg lirë, kena, do më thonë, kena shit mina, hekra, hekra, mina, po- baterijat, preshta, shka ka pos, krejt i kena shit. Po s'ke fitu mjaftu shumë. Mirë, po jem gjindë në. Po se në Amerikë hekri çmohet shumë. Me fitu. Po, respektohet hekuri shumë. Sidomos në pjesën e Wisconsin atje. Nuk kam qe, po e kam me të dëgjuar.